konkretisht bëhet fjalë për një pronë publike ja këtu, sa kalon rrugën, ku unë edhe banoj, është një pallat i ndërtuar në vitin 2006, dhe ndërtuesi, zaptuesi, në vend që të legalizonte pallatin për 20 vite, cilët i la banorët pa e legalizuar, ka zaptuar një pronë dhe ka legalizuar në mënyrë të kundralishme ish kopshtin publik numër 33 bashkë me 210 metër katror tokë. Po jo vetëm kaq, ky zaptues na ka zaptuar edhe pjesën tjetër shërbyset pallatit që ishte planifikuar për lulifte. Dhe sot nënat me fëmijë, pensionistët nuk mund të dalin përpara pallatit sepse ky zaptuesi e përdor për parking privat që 20 vite dhe fiton nga parkingu privat. Falni. Ky zaptues përveç që se ka zaptuar pronën publike, ne si banor ju drejtuam me kallëzim penal spakut. Kemi bërë ankesa në prokurori, kemi bërë ankesa te kryetari bashkisë, po gjithë banorët e pallatit. Kjo tokë që është zaptuar ka qenë tokë me pronar, u është njohur pronarve, po nuk është kthyer sepse do të bëhej kopsht. Dhe pjesa tjetër shërbyse do të bëhej lulishte. Pra, meqense ne bëm gjithë ankesa, përveç sa si banor i drejtuar dhe kadastrës, dhe gjen rastin ta falenderoj jo Artan Lame që ishte përpara sepse ishin drejtuar dhe aty, por pasuesve të tij dhe kadastra vet mori një vendim dhe anulloi legalizimin sepse ishte bërë në mënyrë të kundralishme, duke marr masa disiplinore ndaj punojësve të kadastrës sepse një pronë publike nuk mund të tjetërsohet. Është e kundralishme. Meqense kadastra mori këtë vendim, ne kishim bërë kallëzim dhe kallëzimi i spakut kaloi tek prokuroria e Tiranës. Gjyqtarja nuk e pranoi praktikën që kishte bërë vet kadastra që kishte analuar këtë. Unë në këto kushte gjyqi vazhdon sepse është ankimuar, është në gjykatën e apelit. Në të njëjtën kohë pronarët kanë bërë dhe një paditë civile për ta rikthyer tokën në emrin e tyre sepse meqense shteti nuk e do me bon kopsht, nuk mund ta marrë se një që nuk e ka tokë vetën dhe edhe vetë legalizimi ishte bërë në emër të një të moshuari dhe i moshuari ja dhuron atë ditë që del certifikata djalit të këtij mashtruesit që punon doganën e Tiranës. Atëherë meqense nuk e pranoi këtë vendim që kadastra anulloi legalizimin dhe kufizoi pronën për 99 vite, un kam kontaktuar me ministrin e brendshëm, me kryetarin e bashkisë dhe me vet Edi Ramën kam komunikuar edhe me letra dhe me mesazhe. Dhe i kam kërkuar ndihmë, i kam thënë, hajde mor zotëri, sepse siç ndodh tek ne tek pallati jon, ndodh në gjithë Tiranën. Janë marrë hapësirat publike, lulishtet e janë bërë parkinge. Dhe ka ardhur vet ministri i brendshëm ta u lënë balla aty dhe tha ke drejt, thirrri edhe një kryetar që ishte i krimit ekonomik, do ta ndjekim, do ta ndjekim. Çfarë mora vesh tani, sepse e lidha me fillimin. Çfarë mora vesh që ky mashtruesi që ka zaptuar pronën tonë publike qytetarëve, jo timen se unë jam deputet, nuk mund ta uli kokën edhe tiki kur është një veprim kundralishëm dhe kur banditat të zonë derën e pallatit. Çfarë bën ky? Ky pas ka një kushërit deputet. Dhe Edi Rama, Merion Velin, e organizojnë kurthin, i qojnë në përmet i deputetit këti mashtrusit, edhe thotë boni kallëzim Aslanit për pasurin. Spaku nuk është kloni. Kloni për ju gazetarë që si njifni, ka qenë një gardë që kufizonte të Sanile Edi, pra ndanë të Shqiprin me vendet e tjera fqinje, dhe po të kaloj e klonin të vritëshin. Spaku është një strukturë që do të hetojë. Dhe ka për detyrë çdo kallëzim që vjen. Dhe ky mashtruesin bashkëpunim me Edi Ramën dhe Rion Velin e kanë organizuar për të bërë kallëzim për pasurinë dhe spaku është duke hetuar për pasurinë për shtëpinë time, për shtëpinë, një shtëpi 100 metra katror që kam këtu, për të cilën kam 20 vjet që jetoj me tre kalamaj aty. Pra, për këtë organizimi. Çfarë deklaruat ju javën e kaluar për 21 janarin? S'kam thënë Lorën. Jeni thirrur një herë për 21 janarin? Jo, nuk jam thirrur. Nëse thirrem do të vi. S'ka problem, s'kam thënë. Jeni ju në protest? Po, kam qenë në janar, po. Emri juaj përmendet. Prisin të thriteni, ju kanë njoftuar. Nëse vi do të nëse më thrasin do të vi se kam hangër edhe gur në shpinë atë ditë dhe më duket se akoma do të shpi. Faleminderit. Të shpinë që kam këtu 100 metra katror shpi me
Shpinë e kam marrë në 2006, në zotëri dhe jetoj që në 2006, por thash edhe njerë, këta kanë drejt, unë s'kam asgjë, me spakun, këto duhet hetojnë. Në cash me Ilirën Qela. Më